Kryetari i Partisë për Liri dhe Drejtësi në Serbi, Dragan Gjilas, ka thënë se partia e tij kur nuk do të pranojë që Kosova të jetë e pavarur apo antare e Kombeve të Bashkuara dhe se mbijetesa e serbëve në Kosovë është vendimtare. Nëse ata nuk do të ishin aty, lufta do të humbiste kuptimin e saj, deklaroi politikani serb duke treguar edhe një sër masash që duhet të ndërmerren që sipas tij jetesa e serbëve në Kosovë të jetë më e mirë. Nga ana tjetër, kryetari i Partisë së Qendrës së Serbisë Zdravko Ponoš theksoi se trajektoria negative nuk mund të dalet derisa të jetë në pushtet qeveria aktuale Aleksandar Vučić dhe se është realisht e mundur të ndalet rënja e numrit të popullit serb në Kosovë në afat të shkurtër. Kurse kryetari i Partisë Demokratike të Serbisë Zoran Lutovac ka theksuar se është e nevojshme të formohet sa më shpejt një alternativë tjetër politike që do të zvendësonte listën serbe. Duhet të thyhet zinxhiri korrupsionit në linjën Beograd lista serbe. Parat e ndara ndër vite për popullin e Kosovës kanë përfunduar në xhepat e gabuar, ka deklaruar Lutovac.